Por, pikrisht të kjo frikë, nëse shohim reagimin e ish presidentit rajonit spanjoll të Katalonjës, i cili ndodhet edhe në Arati, pra nuk jeton në Spanjë, a i heq një paralele dhe i konsideron njësoj të dyja rastet edhe Palestinën, pra po them në këndvështrimin e përplasjeve të brëndshme, duket se për ata janë e njëjta gjë. Edhe njëja shtetit të Palestinës, edhe njëja shtetit të Kosovës, ma dje dhe vet a i ka ngritur këtë pikë pyetje, pse Palestinën dhe jo Kosovën, cila është në zemër të Europës, e cila mund tjetë ekspozuar ndaj tendencave të Rusis për të destabilizuar edhe atë pjesë të Balkanit, ku natyrisht më pas Spanja si pjesë e NATO-s do t'i duhet të ketë edhe angazhimin e saj, kontributin e saj. Pra, është një rast i njohur dhe nga gjykata ndërkombëtare që nuk bie ndesh me drejtën ndërkombëtare, rasti i Kosovës, po them. Jam i mendimit se çdo ditë që kalon pa njohjen e pavarësisë së Kosovës nga vendet e BE-s është një ditë ku stabiliteti dhe siguria jo vetëm e Kosovës, jo vetëm e rajonit, po e gjithë Evropës është në rrezik. Ne dim që ky lloj destabiliteti institucional dhe jo vetëm janë dy aspekte kyçe për të kuptuar aspekte specifike të çështjes Kosovës. Nëse Kosova do të kishte njohje të plot nga 27 vendet anëtare të BE-s, atëherë tabloja këtu do të ishte shumë ndryshe. Do të kishim një dialog më të balancuar me Serbinë, do të kishim Kosovën në një pozitë më të fortë për të negociuar dhe për të pretenduar për interesat e saj, pasi në situatën aktuale ku ndodhemi, ajo është e pafuqishme, ndërsa Serbia e ka fuqinë. Por në disa raste ajo është justifikuar nga disa vende anëtare. Sidoqoftë mbetet shumë e pambrojtur dhe kjo sjell edhe vjen nga si pasojë e mungesës së njohjes. Është një nga pengesat me të cilën po përballet Kosova, e cila nuk mund të bëj një hap përpara apo të filloj të integrohet si pasojë e mosnjohjes së saj. Nëse vazhdon kështu, Kosova do ta ketë gjithmonë shumë të vështirë për të kërkuar dhe pretenduar sovranitetin e saj.